Në shtëpinë Muze Aleksandër Mojsiu të Durrësit është çelur ekspozita Kujtesa e kohës, një aktivitet artistik që ka mbledhur së bashku artistë të rinj dhe krijimit të tyre. Përmes pikturave të ekspozuara, të rinjt ndanë me publikun kujtime, emocione, ëndra dhe këndvështrime mbi realitetin dhe kohën në të cilën jetojmë. Ngjyrat, forma dhe imagjinata u shndërruan në një gjuhë artistike që krijoi dialog mes të shkuarës, të ardhmës dhe së tashmes. Kujtesa e kohës është një ekspozitë që bashkon 30 të rinj të qytetit. Tematikat janë të ndryshme, ato kanë sjell momente të së kaluarës, së tashmes dhe të ardhmes, duke personifikuar diçka që një objekt apo një monument kulture që përmbën një histori të caktuar. Kalendari i Muzeut Etnografik është shumë i gjerë për muajt qershor, korrik dhe gusht, dhe ky është një nga aktivitetet e rëndësishme që kjo qendër kulturore ka. Promovimi i të rinjve është bërë kryefjalë tashmë në Qendrën Kulturore Aleksandër Mojsiu dhe shpresojmë që këto aktivitete të kenë një ecuri sa më të shpeshtë dhe të kemi një gamë sa më të gjerë për gjithë artistët, jo vetëm në pikturë, po edhe në fusha të tjera që ne i kemi promovuar si qendër kulturore. Ekspozita është vizituar nga ardashës, qytetarë të ftuar, të cilët kanë vlerësuar kreativitetin dhe mesazhet e përcjellura nga artistët e rinj. Kujtesa e kohës synon të promovojë talentet e reja dhe të nxjisë reflektimin mbi rolin e kujtesës dhe artit në kohën bashkëkohore.